Ndërtimi i rrugës Tirana-Elbasan ka kaluar kostot e parashikuar që ishin 300 milionerë dhe deri në përfundim është parashikuar që të ka vlerën e mbi 450 milion dollarëve. Shifrat janë dhënë nga ministri i infrastrukturës dhe energjisë Damian Gjiknuri. Sot që flasim, kjo rrugë ka vajtur, mos gaboj, 450 milion dollar. Të gjitha këto kontrata janë fidik. Çfarë do të thotë? Fidiku i jep shumë mundësi kontraktorit të modifikoj projektin dhe të bëj vazhdimisht kleme ligjore ndaj qeverisë shqiptare. Dhe gjitha kostot i mban qeveria shqiptare. Klemet mund të jenë nga vonesa shpërndësimit, nga vonesa disbursimit fondeve, nga problemet e tjera cilat fenomene tjera sociale, gjë që janë normale në çdo projekt të madh, dhe kostot bëhen të pakontrollueshme. Dhe pse ishte parashikuar që rruga të dorëzohej në muajin janar, Gjiknuri ka thënë se brenda pranverës rruga do të jetë e përfunduar, por nuk ka dhënë një datë fikse. Unë jam i bindur që ajo kontratë, nëse nuk përfundon totalisht, sepse afati është dhjetori 2018-s, mund të ketë një shtesë disa mujore, por asgjë nuk mund ta pengojë vazhdimin e projektit. Nuk ka më probleme të mëdha gjeologjike për të trajtuar, përveç se po ndodhen fenomene që janë në dorën e Zotit dhe jo në dorën e njeriu. Pra, mendoj që brenda një periudhe disa mujore, ajo rrugë do tjetë e dorëzuar, jo e hapur, për e dorëzuar. Por, si përfundim i veprës, unë mendoj që pranvera viti tjetër e gjem veprën të përfunduar, se nuk shof në një të papritur, përveç se po qëtë dështimi vetë kontraktorit. E që këto gjëra që nuk i parashikon njëri se... Mbledhja e Komisionit të Ekonomisë dhe Financave është mbyllur me debate brenda majorancës. Deputeti i Partisë Socialiste, Ismet Beqiraj, i ka kërkuar disa shpjegime ministrit Gjiknuri për disa probleme në zonën e Mallakastrës, por kryetari i Komisionit Erin Braçe i ka kërkuar që në këtë mbledhje mos diskutojmë për zona elektorale, por për projekte madhore. Zoti kryetar, ne jemi votuar për të përcjellur shqetësimet e dhe unë jam për zonat elektorale të gjithë secilit keni grupin parlamentar, keni dhe seancën plenare. Të lutem, Shqiptar, tani ju lutem shumë, po jo pra nuk është ky komision për zonat elektorale. Unë kam një orë që duhet pyes dhe nuk pyes dot, se ju po pyesni për zonat elektorale. Ja kaq, mbaron këtu. Pas ministrit Gjiknuri në këtë komision, pritej që të raportonte edhe ministri i Bujqësisë, Niko Peleshi, por për angazhimeve në mbledhjen e qeverisë, ai nuk është paraqitur, duke detyruar Braçin që të mbyll mbledhjen e Komisionit të Ekonomisë.